Cendroni Ulul. Mbyllin syt. Mbyllin syt dhe merë frymë thellë. Merë frymë thellë me bark. Mbaj një moment. Dhe liro e frymën krejt. Një valë relaksimi në gjithë trupin tëndë. Ndjeje trupi si lirohet, lëshohet krejt. Ndjeje muskujt si relaksohet, lëshohet dhe nerva shkrien krejt. Merë pra frymë thellë. Merë frymë thellë me bark. Mbaj një moment. Dhe liro e frymën krejt. Ndjej një valë relaksimi në gjithë trupin tëndë. Ndjej muskuj si lirohet dhe nerva shkrien krejt. Vazhdo të marrësh frymë thellë, brënda dhe jashtë, nga dalë. Dhe mbaje vëmendje në zemër. Ndjeje një moment, ndjeje zemrën tënde. Relaxo në zemrën tëndë. Ndjeje ku e ke zemrën. Ktheu në zemrën tëndë. Në zemrën tëndë të shenjtë. Ndjeje qëndro me të. Ndjeje dashurinë e saj. Ndjeje pasionin për jetë. Është në zemrën tënde. Ndjeje zemrën tënde. Ku e ke zemrën, ndjeje dhe ktheu. Ktheu. Dhe lësho në dashuri. Lësho krejt në zemrën tënde. Ndjeje dashurinë e saj. Ndjeje falënderime. Ndjeje jetën brënda në zemrën tënde. Ka jetë në zemrë. Është energji. Ndjeje dhe shijoje në zemrë. Lësho pak më shumë në zemrën tënde dhe ndjeje dashurinë si shtohet e shtohet. Ndjeje dashurinë e madhe në zemrën tënde. Sa e madhe mund të jetë zemra jote. Ndjeje sa e madhe është dashuria. Sa e madhe është pasioni për jetë. Dëshirë për të jetuar. Ndjeje në zemrën tënde. Dhe zgjoj zemrën tënde. Zgjoj. Jam këtu. Të pranoj me dashuri. Të pranoj me dashuri. Pranoje zemrën tëndë. Lejoje të ndjej gjithë jetën. Lejoje zemrën tëndë të ndjej. Lësho në zemë. Jam këtu. Erdha. Të pranoj. Të pranoj
me dashuri. Të pranoj, theo, me një dashuri të madhë, pas një kusht. Zemra im, mund të ndjesh jetë. Zemra im, ti mund të ndjesh. Të dua. Jam këtu. Të pranoj me dashuri. Të pranoj me dashuri. Dhe ndjej zemrën tëndë. Si hapë, lirojë, lëshojë. Lejoj e zemrë të këndoj këngën e saj. Është jeta, ndjeje, është energji, dhe ndjeje këtë energji tani si shtohet, shtohet edhe më shumë. Ndjeje këtë energji si shtohet brënda në zemrën tënde dhe përhapet në gjithë trupin tëndë. Ndjeje energjinë e madhe të zemrës, ndjeje fuqinë e saj. Ndjeje, dhe tani, ta ngrejmë energjinë edhe më lartë. Do bëjmë frymëmarrje. Qëndro drejt dhe bëjmë i gati për frymëmarrje. Bëu gati të japësh trupit jetë. Bëu gati të zgjosh trupin tëndë. Në dashuri. Ndjeje një moment. Ndjeje energjinë e tokë. Ndjeje një moment energjinë e madhe të dashurisë që ndodhet në qendër të tokës. Dhe lidhu me energjinë e tokës. Ndjeje energjinë e saj. Ndjeje dashurinë që ka toka për ty. Lidhu me ta. Edhe ndjeje, imagjinoje të gjithë energjinë e tokës. Ndjeje si ngjitet lart, lart nga toka. Ngjitet lart te këmbët, te pulpat, gjunjët, kofshët dhe shkon te pelvisi, në qendrën e parë. Ndjeje energjinë e madhe të tokës. Ndjeje në qendrën e parë. Ndjeje si të ushqen trupin tëndë. Ndjeje energjinë e tokës, ngjitet lart nga qendra e tokës dhe ngjitet lart, lart nga këmbët, të rrjedh, te pulpat, te kofshët dhe shkon në pelvis, në qendrën e parë. Dhe tani do bëhemi gati për frymëmarrje. Qëndro drejt, mbaje shpinën drejt. Baje shpinën drejt dhe bëu i madh, ndjeje si energjia brenda teje bëhet gati të ngjitet edhe më lart. Bëu i madh, qëndro në madhështi përpara gjithë krijimit dhe liroje frymën, liroje, liroje frymën krejt, liroje frymën krejt. Dhe mbaje fokusin në qendrën e parë. Liroje frymën dhe mbaje fokusin në qendrën e parë. Ndjeje fuqinë e madhe të tokës në qendrën e parë. Ndjeje energjinë. Ndjeje energjinë e madhe, fuqinë e krijimit në qendrën e parë. Dhe tani merr frymë thellë, merr frymë thellë dhe ngri energjinë lart, lart. Shtrëngoj muste e pelvisit, pjesën e poshtme të barkut, të sipërme të barkut, liroj krahërorin, liroj qafën dhe ndjej një dritë të bardhë që shpërthen nga qendra e parë dhe ngjitet lart, lart në gjendrën finale. Tani ndjej, mbaje në gjendrën finale, ndjej energjinë në gjendrën finale si shtohet, shtohet, shty, edhe pak shty, shty. Ndjej në gjendrën finale, ndjej energjinë në gjendrën finale si shtohet, shtohet, ndjej në mesin e kokës. Ndjej
edhe pak shty. Dhe liroj frymën. Liroj frymën grej. Dhe shijoj energjinë në mendjen tënde. Ka energji në trupin tënde. Jeta fillon të rrjedh brenda teje, të jep jetë. Forcë edhe një herë. Liroj frymën krejt. Liroj frymën krejt. Mbaj shpinën drejt dhe mbaj fokusin në qendrën e parë. Ndjej energjinë në qendrën e parë. Ndjej fuqinë e madhe të tokës. Ndjej në qendrën e parë. Përjetoj ka energji. Për shërim, për krijim, për jetë. Ndjej. Tani merë, frymë, thellë dhe ngri energjin lartë, ngri energjin lartë, shtëngoj muskujt e pelvisit, pjesën e poshme të barkut, të sipërme të barkut, liroj krahërorin, liroj qafën, dhe ndjeje ndri të barkut që shpërthen nga qendra e parë dhe ngjitet lartë në gjendën finale. Dhe tani mbaje fokusin në gjendrën finale, në mesin e kokës, ndjeje energjinë aty. Shty, edhe pak shty, shty, ndjeje energjinë aty si shtohet e shtohet në mesin e kokës. Ndjeje rrjedhën e jetës brenda teje, të jep jetë. Edhe pak, edhe pak. Dhe liroj frymën krejt. Liroj frymën krejt. Dhe shijoj energjinë në mendjen tënde. Ndjeje energjinë si rrjedh në gjithë trupin tënd. Forcë edhe njëherë. Liroj frymën krejt. Liroj frymën krejt. Dhe ndjeje mallin brenda teje. Mallin për të jetuar. Liroj frymën krejt. Dhe mbaje fokusin në qendrën e parë. Ndjeje energjinë e madhe të tokës në qendrën e parë. Ndjeje fuqinë. Ka energji. Ka jetë në qendrën e parë. Ndjeje forcën e madhe të gjithë krijimit. Është në qendrën e parë. Ka energji shërimi. Dhe tani merë frymë thellë, merë frymë thellë dhe ngri energjinë lartë. Ndjeje një dritë të bardhë që shpërthen nga qendra e parë dhe ngjitet lart në mesin e kokës. Shtrëngoj muskujt e pelvisit, pjesën e poshtme të barkut, të sipërme të barkut, liroj krahërorin, liroj qafën dhe ndjeje energjinë që shkon drejt në gjendrën finale. Dhe mbaje fokusin tani në gjendrën finale, ndjeje jetën si rrjedh brenda teje, lirohet, shirohet komplet gjithë jeta. Dhe ndjeje në gjendrën finale. Ndjeje edhe pak shty, edhe pak shty. Ndjeje në gjendrën finale edhe pak. Dhe liroj frymën krejt. Liroj frymën. Ndjeje energjinë. Ndjej energjinë në gjendrën finale. Ndjej dhe shijoj. Shijoj. Ka energji në mendjen tënde. Ka energji në trupin tënde. Shijoj. Ndjej rrjedhën e jetës brenda teje. Mbaje fokusin në gjendrën finale dhe vazhdo të marrësh frymën normalisht, brenda dhe jashtë. Mbaje fokusin në gjendrën finale. Ndjej energjinë në mendjen tënde. Ka më shumë jetë. Tani do harmonizojmë zemrën me gjendrën finale. Dhe për ta harmonizuar, do i lidhim të dyja bashk. Për ta bërë këtë gjë, do vendosësh fokusin në zemrë. Vendose fokusin në zemrë. Ndjeje zemrën tënde.
Ndjeje jetë brënda tej. Një dashuri në zemrën tëndë. Dhe lësho një val, imagjino një val energjie që rjedh nga zemra dhe ngjitet lart në mesin e kokës, në gjendrën finale. Lësho një val nga zemra në gjashtë, në gjendrën finale. Dhe ndiej energjinë e zemrës në gjendrën finale. Tani lësho një val nga gjendra finale për në zemër. Dhe ndjej e gjendrën finale, energjinë e gjashtës. Ndjej e në zemër. Një imagjinat plot dashuri. Lësho një val nga zemra në gjashtë. Lësho një val nga gjashta në zemër. Ndjej e gjendrën finale në zemër. Lësho një val nga zemra në gjendrën finale, në gjashtë, nga gjashta në zemër. Nga zemra në gjashtë, nga gjashta në zemër. Nga zemra në gjashtë, nga gjashta në zemër. Nga zemra në gjendrën finale, ndjeje zemrën tënde në gjendrën finale. Një imagjinat plot dashuri. Ndjeje dhe lësho një val nga gjendra finale, nga gjashta, por në zemrë. Dhe ndjeje energjinë e gjendrës finale në zemrën tënde. Lësho një val nga zemra në gjasht, nga gjashta në zemër, nga zemra në gjasht, nga gjashta në zemër, nga zemra në gjasht, nga gjashta në zemër. Ke gjendrën finale në zemër, dhe ke një zemër në gjendrën finale në mesin e kokës, në mendjen tënde. Një imagjinat plot dashuri. Të dyja janë një, e njëjta energji. Ndjeje dhe shijoj. Shijoj energjin brënda tej. Imagjinat plot dashuri. Tani është në harmoni brënda teje. Ndjeje dhe shijoj. Shijoj harmoninë në trupin tënd. Shijoj harmoninë brënda teje dhe rreth dhe rrotull teje. Ndjeje hapësirë brënda në trupin tënd. Dhe rreth e rrotull trupit. Ndjeje hapësirë rreth e rrotull trupit tënd. Ka hapësirë. Ka hapësirë pa fund. Rreth e rrotull teje. Ndjeje hapësirë dhe lësho krejt. Lësho në hapësirë. Nuk ka asgjë. Je vetëm ti. Je vetëm ti në hapësirë. Futu thellë, më thellë dhe lësho krejt. Ndjeje dhe shijoj. Ka hapësirë pa fund. Rreth e rrotull teje.
ndjeje. Lësho krejt në hapësirë, në boshllëk. Ndjeje. Lësho shijoje sa largë mund të shkosh, sa thellë mund të futesh. Lundro, lundro larg, larg, je vetëm ti, nuk ka asgjë, je në boshllëk, lësho në hapësirë, ka hapësirë pa fund, imagjino, imagjino trupin transparent në grimca të vogla si shkrihet tani krejt, shkrihet. Krejt me hapësirë. Je shkrirë krejt me hapësirë. Je vetëm ti, ndërgjegje past në hapësirë. Lundro dhe shkriu krejt në detin e frekuenca. Një ka frekuenca pa fund, frekuenca mbi frekuenca, val mbi val, frekuenca mbi frekuenca, shërim, harmoni, dashuri. Ndje, lësho krejt, ndje e lidhjen tënde me to. Lundro në frekuenca, në hapësirë, shijoj, ka frekuenca pa fund, shërim, harmoni, ndjeje lidhjen tënde me to, dhe shkriju krejt në hapësirë, lësho, shkriju krejt, me gjithë shka, me gjithë frekuencët e krijimit, dhe bohu një me krijimit. Shkriju krejt me gjithë shka dhe bohu gjithë shka. Dhe ndjej tani rreth rrotull teje, ndjej një energji të madhe rreth rrotull teje. Ndjej një energji të madhe, dashuri e madhe, pa kusht. Ndjeje këtë dashuri të madhe dhe pa kushte rreth rrotull teje dhe lësho krejt në të, shkriju me të. Zhburimi. Ndjeje burimin rreth rrotull teje, gjithë krijimin, gjithçka. Ndjeje këtë energji të madhe dhe shkriju krejt me të. Ndjeje lidhjen tënde me të. Lësho me burimin. Shkriju, krej dhe bohu një me burimin. Burimin e gjithë shkaj, gjithë krimit. Bohu një me gjithë shka. Ti je gjithë shka. Shkriju, krej, bohu një. Lësho. Ti je gjithçka, dhe po lundron në fushën e mundësive të pafundme, ku ka frekuenca pafund, frekuenca mi frekuenca, ka harmoni, ka dashuri, ndjeje. Dhe tani, është momenti të tërheqim frekuencën e shërimit. Gjeje me mendjen tënde frekuencën e shërimit. Gjeje me mendjen tënde. Dhe ndjeje me zemër. Tërhiqe tani me zemrën tënde. Gjeje me mendje dhe tërhiqe me zemër.
ndjeje frekuencën e shërimit, ndjeje me zemrën tënde, ndjeje në zemrën tënde, si do ndihesh, plotësisht, në shëndet të plot, ndjeje në zemrën tënde, tani dhe thirrë, ndjeje frekuencën e shërimit si vjen, vjen tek ti, afrohet, afrohet, ndjeje me zemrën tënde, ndjeje dashurinë e madhe, ndjeje pasionin për jetën, dëshirë për jetën, ndjeje në zemrën tënde mallin, mallin për që një lirë, ndjeje në zemrë, ndjeje edhe më shumë dhe tërhiqe frekuencën e shërimit, tërhiqe, tërhiqe, tërhiqe me zemrën tënde, ndjeje në zemrë, ndjeje lidhjen tënde me të, me frekuencën e shërimit dhe tërhiqe me zemrën, ndjeje frekuencën e shërimit si vjen, vjen, vjen drejt teje, afrohet, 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 afrohet edhe më shumë dhe shkrije tani krejt me zemrën tënde, frekuencë e shërimit të shkrirë krejt, është brënda në zemrën tënde dhe në trupin tënde, ndjeje, ndjeje brënda teje, ja dole frekuencë e shërimit është brënda teje në zemrën tënde, ndjeje brënda teje, është frekuencë e shërimit, dhe vjen edhe më shumë, po vjen edhe më shumë, po vjen edhe më shumë frekuenca, shërimi, po vjen një energji e madhe nga i gjithë krimi, nga i gjithë kozmosi, nga i gjithë qelli, hapsira, po vjen një energji e madhe për ty, po vjen frekuenca, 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 shërimi për ty, po vjen nga lartë, imaginojë se vjen nga lartë, tani si për kokës, nga hapsira, nga kozmos, nga qelli, vinë nga lartë, si për kokës, dhe vinë dhe përtojnë në majën e kokës, të qëndra e 7, dhe zbresin, të qëndra e 6, vinë, vinë, frekuenca, dhe përtojnë brënda teje, në qëndrën e 7, të 6, derdhen, tek 5, vazhdojnë, vazhdojnë të vinë nga 5, të katra në zemër, rjedhin brënda në trupin tënë, trupi jot mbushet plot, me frekuencët e shërimit, mbushet plot, ndjej në zemër, si vazhdojnë, zbresin, zbresin poshtë, të stomaku, që nga e 3, zbresin poshtë, që nga e 2, të barku, poshtë, poshtë, zbresin, dhe shkën të që nga e parë, dhe mbushin gjithë trupin tënë, mbushin këmbët, trupin, kokën, barkun, ndjej frekuencët e shërimit, ndjej në trupin tëndë, dhe ndjej tani, ndjej e trupin tëndë plot, plot me frekuencët e shërimit, ndjej e trupin tëndë plot, rëmbushur plot, ndjeje në këtë moment, vendose fokusi në qendrën e parë, vendose fokusi në qendrën e parë, në pelvis, në organet e riprodhimit, te këmbët, kofshët, pulpat, ndjeje qendrën e parë, ndjeje frekuencën e shërimit, si elektricitet, në qendrën e parë, dhe prano me dashuri, prano me dashuri, frekuenca mbi frekuenca mbi frekuenca shërimi, në qendrën e parë, prano me dashuri, ndjej elektricitet, ndjej rrymë, rrymë në qendrën e parë, rrymë elektrike, ndjej që nga majat e gishtave që ngjiten lartë, tek thëmbrat, tek kyçet, tek pulpat e këmbëve, tek gjunjët, tek kofshët, tek pelvisi, një rrymë elektrik,
kalojnë te pelvis, këmbët, një rrym elektrik, frekuencë shërimit, elektricitet, një qëndrën e parë si mbushet plot, një nervët, imagino, si rigjenero, ristrukturo në shëndet të plot. Te këmbët, pulpat, kofshët, pelvis, rigjenero në shëndet të plot. Ndjej rrymat e jetës, elektricitet, frekuenca, mi frekuenca, elektricitet. Prano me dashuri, ndjeje në qëndrën e parë. Prano me dashuri, ndjeje frekuencën e shërimit, elektricitet. Rrymat e jetës ndjeje si rjedhin nga këmbët, pulpët, kofshët, pelvis, ndjeje jetën brënda tej, ndjeje jetën si zgjohet brënda tej. Prano me dashuri, elektricitet, ndjeje si rjedh brënda tej, elektricitet. Dhe ndjeje trupi si mbushet plot me jetë. Ndjeje rrymat e jetë si ngjiten lartë, lartë, nga këmbët, pulpët, kofshët, pelvis, dhe ngjitet lartë, lartë, nga qendra e parë, ngjitet lartë e qendra e dytë. Tani mbaje fokusin te qendra e dytë, ndjeje frekuencën e shërimit, te pjesa e poshtë me barkut, poshtë kërthizës, ndjeje frekuencët e shërimit, brënda tej të barku, frekuencë, mi frekuencë, mi frekuencë të barku. Prano me dashuri, ndjej energjin në qëndrën e dytë, si rigjenero, ndjej frekuencët e shërimit, si japin jetë qëndrës e dytë, ka jetë, ka elektricitet, ndjej rrymat elektrike në qëndrën e dytë, elektricitet në qëndrën e dytë. Elektricitet të barku, të pjesa mbrapa shpinës, ndjej elektricitet, ndjej rrymat e jetës brënda tej, ndjej jetë dhe barku mbushet plot me jetë, me energji, me elektricitet. Ndjej frekuencë si rigjenerojnë, shërojnë qëndrën e dytë. Prano me dashuri. Prano me dashuri. Shijoj dhe ndjeje tani energjinë si ngjitet edhe më lartë, ndjeje rrymat elektrik të jetës si ngjiten lartë nga këmbët, pulpët, kofshët, pelvisi, nga barku, dhe ngjiten lartë te qendra e tretë, te stomaku, te mëlçia, te pjesa sipër kërthizës. Ndjej
jetën brënda teje në qëndrën e tretë. Vendose fokusin në qëndrën e tretë. Dhe ndje qëndrën e tretë. Ndje energjin e qëndrës e tretë. Dhe imagino se qëndra e parë, e dytë dhe e tretë janë në vitë drejtë. Janë në vitë drejtë. Imaginoj në vitë drejtë. Edhe ndjej rrymat elektrike si rjedhin nga qëndra e parë, e dytë dhe shkojnë te e treta. Ka elektricitet në trupin tënd. Ndjej si të ushqen me jetë. Dhe mbaje fokusin tani në qëndrën e tretë. Një të stomaku dhe pjesa mbrapa shpinës. Një organet e brëndshme. Një frekuencat e shërimit. Brënda teje në qëndrën e tretë. Frekuenca, mbi frekuenca, mbi frekuenca, që shërojnë, e harmonizojnë, e ristrukturojnë dhe e balancojnë qëndrën e tretë. Prano me dashuri. Prano me dashuri. Elektricitet. Një është elektricitet. Një rrymët elektrike të jetës, brënda teje dhe rreth e rrotull teje në qëndrën e tretë. Ka jetë, ka elektricitet. Një je plot. Imaginoj nervët si ristrukturojnë, mbushen plot. Rigjenerojnë. Riorganizohen, shërohen. Imaginoj nerva si mbushen plot. Dhe ndjej rrymën e jetës, rrymën elektrike si rjedh brënda teje. Elektricitet. Ndjej, shijoj në qëndrën e tretë. Aktivizoj jetën brënda tej. Aktivizoj jetën brënda tej. Dhe prano me dashuri pasionin për jetën. Ka pasion brënda tej. Prano me dashuri. Dhe ndjej tani rrymat e jetës si ngjiten edhe më lart. Ndjej jetën si të jep jetë. Elektricitet, frekuencat e shërimit, ndjej si ngjiten edhe më lartë, ndjej si rjedhin në trupin tënd, nga këmbët, pulpat, kofshët, pelbisi, ndjej rrymën e jetës, si rjedh nga qëndra e parë, e dytë, e tretë dhe shkon tek e katërta, ndjej, imagjinoj në vit të drejtë, dhe ndjej rrymën e jetës, si ngjitet lartë për në zemër, e ushqen zemrë, ndjej rryma elektrike si rjedhin lartë në trupin tëndë dhe mbushin krahërorin tëndë plot, dhe mbushin krahërorin tëndë plot, ndjej në krahërorin tëndë, ndjej si mbushet plot, zemra jote mbushet me jetë, ndjej dhe shijoj, Përjetoje në zemrën tënde. Ndjeje jetën brënda teje dhe vendose tani vëmendje në zemër. Një frekuenca, mbi frekuenca, mbi frekuenca, shërim, që rigjeneroj, ristrukturoj dhe shëroj. Zemrë, mushkërin, krahërori, pjesën mbrapa shpinë, prano me dashuri.
prano me dashuri. Është elektricitet. Elektricitet. Ndjej rrymat e jetës në krahror, si rjedhin brenda teje dhe rreth rrotull teje. Rrym elektrik. Elektricitet. Në zemë, në krahror, ndjej dhe prano me dashuri. Prano me dashuri. Jetën brenda teje. Ndjej. Po të jep jetë. Imagjino që lizë si mbushën plot. Ndjej që lizat nervore si regjenerojnë, ristrukturojnë në shëndet të plot. Mbushen plot. Ndjej elektricitet. Elektricitet në krahrorin tënd. Ndjej edhe shijoj. Ndjej si mbushet plot me jetë. Shijoj. Tani do ngjitemi edhe më lart. Ndjej jetën. Ndjej jetën, rrymat elektrike si ngjiten edhe më lart. Ndjej rrymat elektrike në trupin tënd si ngjitet lart nga kofshët e pulpat e pelvisit, barku, stomaku, krahrori dhe ngjitet lart tek fyti. Ndjej te qendra e pestë. Ndjej në fytin tënd. Mbaje fokusin tek fyti. Dhe ndjej se të gjitha qëndrat, njëshi, dyshi, treshi, katra dhe pesa, janë në vitë drejt. Dhe energjia ngjitet lartë, rjedh, tek fyti, tek qëndra e pest. Ndjej qëndrën e pest. Ndjej jetën brënda tej. Shijoj frekuenca, mi frekuenca, mi frekuenca, shërimi që t'japin jetë, rigjeneroj, ristrukturoj, shëroj në fytin tëndë. Një rrymat elektrik brënda në fytin tëndë dhe rrethe rotu elektricitet. Prano me dashuri. Prano me dashuri. Ndjej elektricitet. Elektricitet. Frekuenca, mi frekuenca, shërim në fytin tënd. Prano me dashuri. Prano me dashuri. Ka jetë në qëndrën e pestë, ndjej është elektricitet, rrymë elektrik në fytin tënë, shëroj, ndjej që lizat nervore si mbushën plot, ristrukturoj, rigjeneron në shëndet të plot. Ndjej ka elektricitet, brënda tej, ka jetë. Dhe tani, ta ngrej me energjin edhe më lartë, ndjej rrymat elektrikë, si rjedhin nga këmbët, pulpat, kofshët, pelvisi, qëndra e parë, qëndra e dytë të barku, e tretat e stomaku, e katra në zemër, e pestat e fyti dhe shkon lartë, ndjej energjin, ndjej rrjedhën e jetës, si ngjitet lartë në gjendrën finale. Në mesin e kokës, ndjej të gjashtë qëndrat në vitë drejtë dhe imagjinoj
jetë si rje dhe ngjitet lart, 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 në mesin e kokës. Rryma elektrike në trupin tënd të rjedhin për lart, lart. Rryma, rryma elektrike, rjedhin në trupin tënd për lart, në mesin e kokës. Të japin jetë. Ndjeje. Ndjeje energjin tani, në gjendrën finale, në mesin e kokës. Ndjeje energjin. Ndjej frekuenca, mi frekuenca, mi frekuenca, shërimi në gjëndrën finale, në mesin e kokës. Ni, si e shëroj, në ristrukturoj, në shëndet të plot, prano me dashuri, prano me dashuri, ndjej shërimi në sistemin nervor, ndi frekuenca, mi frekuenca, rigjeneroj, në shëroj, në ristrukturoj, prano me dashuri, ka elektricitet, rrymë elektrik, rrymë, rrymë elektrik, ndi si aktivizohet, aktivizohet, një, në mesin e kokës, sistemi nervor, një, rrymë, rrymë elektrik, elektricitet, një dhe shioj, shioj, prano me dashuri, prano me dashuri, rrymë, rrymë elektrik, një në gjëndrën finale, si rjedhin dhe japin jetë, ndjej të balli, të sy, të unda, të faqet, rrymë elektrik, të nofulla, mbrapa kokës, një, të japin jetë, elektricitet, të japin jetë, elektricitet, ndjeje dhe shioj, prano me dashuri, dhe imagino, imaginoj që lizët nervor, si ristrukturo, riorganizo dhe mbushen plot. Mbushen plot. Në shëndet të plot. Ndjej, imagino. Një rrymë në jetë, si rjetë, elektricitet. Në sistemi nervor. Rjetë lirsh. Rjetë e plot, e gjallë. Trupi është i gjallë, ka marrë jetë, ndjeje, dhe shijoj, ndjeje tani, ta ngrejmë energjinë edhe më lartë, ndjeje rrymën e jetës, ta ngrejmë edhe më lartë, ndjeje rrymat elektrike si rjedhin lartë, lartë nga këmbët, të kofshët, ngjitet lartë, të pelvisi, të barku, të krahërori, të qafa, të koka dhe shkon lartë, lartë të kmaje kokës, të qëndra e shtatë. Ndjej të shtatë qëndrat, njëkohësisht, në vitë drejtë, janë vendosur në vitë drejtë, sistemi nervor, në vitë drejtë, ndjej imagjino, ndjej rrymat elektrike si rjedhin dhe ngjiten lartë, lartë, nga qëndra e parë, ngjiten lartë për tek e shtata. Një elektricitet në trupin tënd që ngjitet lart, lart te qendra e shtatë. Dhe të jep jetë në qendrën e shtatë. Mbaje fokusin në majën e kokës në qendrën e shtatë. Ndjeje mendjen tënde.
Ni frekuenca, mi frekuenca, mi frekuenca, shërime që shërojnë, harmonizojnë, balancojnë, ristrukturojnë qëndrën e shtatë. Prano me dashuri. Prano me dashuri. Ndjej rigjenerim, shërim, parajs në qëndrën e shtatë. Ndjej edhe shijoj rrym elektrik, elektricitet, elektricitet, ka jetë në qëndrën e shtatë, ndjej dhe shijoj, prano me dashuri, prano me dashuri, jetë në qëndrën e shtatë, ndjej, prano me dashuri. Frekuenca, mi frekuenca, mi frekuenca. E shërojnë, regenerojnë, e ristrukturojnë qëndrën e shtatë. Ndjej rrym elektrik, elektricitet në qëndrën e shtatë. Në mendjen tënde. Dhe imagjino, imaginoj që lizat nervore si rigjenerojnë, ristrukturojnë dhe mbushen plot. Mbushen plot. Në shëndet të plot. Dhe imaginoj tani. Imaginoj të gjitha që lizat nervore në trupin tënd që buzëqeshin. Buzë qeshin të gjitha që lizat nervore në trupin tënd, në gjithë trupin tënd. Buzë qeshin janë të lumtur, ka një buzë qeshje të ciltër, si një fëmi në shëndet të plot. Imaginoj të veshura, të mbushura plot, plot me jetë, me shëndet. Imaginoj si buzëqeshi të gjitha që lizat nervore në trupin tënd, buzëqeshi në shëndet të plot. Dhe tani, shtriju. Ka ardhur momenti të shtriesh. Shtrije trupin tënd. Shtrije trupin tënd. Relaxo, ndjej muskuj si lirojnë, lëshojnë gjithmonë më shumë. Dhe ndjej peshën e trupit me tokën. Ndjej, vazhdo të ndjesh frekuencat e shërimit brënda teje në trupin tëndë. Ja dolë, i kënaqur me përpjekjet e tua sot. Ja dol. Ndjej frekuencat e shërimit në trupin tënd. Dhe qelizat nervore të lumtura, të buzëqeshura. Buzëqesh. Ja dol. Ndjej falënderimin, ndjej qelizat nervore të falenderojnë. Falendero edhe ti. Falendero gjithë jetë. Falendero zemrën tënde. Falendero energjinë e tokës. Energjinë e kosmosit. Falendero i frekuencat e shërimit. Dhe falendero veten tënde, shpirtin tënde, zemrën tënde. Këto solli këtu tani. Dhe në këtë moment, ne u ta mbushim trupin ton edhe me më shumë jetë. Ta mbushim trupin ton me më shumë jetë, me dritë. Me dritën e jetës.
sistemi jot nervor, ngjan me pemën e jetës. Dhe sot, ti jep jetë. Ti jep jetë pemës e jetës, e mbush me jetë, e mbush me dritë. Bëu gati, ta mbushësh plot me dritë, gjithë vetën tante. Ndjej nervat e tua, që nga majat e gishtave, ndjej energjin e jetës, ndjej energjin e tokës, si ngjitet lartë, ndjej energjin e gjithë tokës, energjin e një dashurie të madhe, energji shërimi, ndjej energjin e gjithë tokës, si ngjitet lartë, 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 tek majat e gishtave, dhe depërto në sistemin nervor, ndjej energjin e shërimit, ndjej frekuencat e shërimit nga majat e gishtave të sistemin nervor që ngjitet lart. Ndjej, imagjinoj frekuencat e shërimit, energjinë e madhe të shërimit që morë, energjinë e madhe të tokës që ngjitet lart nga majat e gishtave, imagjinoj që ngjitet lart në përmjet sistemit nervor, gjithet lartë nga këmbët, pulpët, ndjeje si e mbush plot, plot me dritë, plot me jetë, plot me shëndet, dhe gjithet lartë nga pulpët, të kofshët, ndjeje mbushet plot, plot me jetë, plot me dritë, plot me shëndet, ndjeje frekuencët e shërimit, si e mbushin sistemin nervor plot, dhe ngjitet lart nga majat e gishtave, te pulpa, te gjunjët, te kofshët, te pelvisi, ndjeje si mbushesh plot me jetë, plot me dritë, dhe ngjitet lart, lart nga pelvisi, te barku, barku mbushet plot me jetë, plot me dritë, plot me frekuencat e shërimit, me energjinë e tokës, ndjeje si ngjitet lart energjia, ngjitet edhe më lart nga barku, ngjitet lart e stomaku, ndjeje gjithë trupin tënë si mbushet plot, plot me jetë, rryma, rrymat e jetës janë brenda teje, të mbushin sistemin nervor me dritë, me energji, me shërim. Dhe ndjeje këtë rrymë të madhe të jetës që u ngjit nga sistemi nervor, të mbushi plot nga këmbët, të pulpa, të kofshët, të barku, të stomaku, dhe ndjeje si shkon lart në zemër. Ndjeje si gjithë sistemi nervor janë rrënjët e tua. Rrënjët e tua mbushën plot me jetë. U mbushën plot me energji, një energji shërimi. Ndjej rrënjët e tua plot me jetë. Dhe imagjinoj këto rrënjë se tani po ushqejnë zemrën. Kjo jetë, kjo energji shërimi, kjo energji elektrike, rrymë elektrike, si dritë, ngjitën lart nga rrënjët e tua. Ngjiten lart në zemër dhe mbushin zemrën plot. Ndjeje zemrën si mbushet plot, plot me jetë. Ndjeje frekuencat e shërimit, ndjeje dashurinë e madhe të tokës në zemrën tënde. Mbush plot. Mbush plot. Zemra mbush plot. Shijoj, ndjeje. Ka jetë brenda teje, prano me dashuri, prano e pasionin për jetën dhe lësho krejt. Ndjej pasionin e madh për këtë jetë, ndjeje në zemrën tënde dhe mbushe plot, ndjeje si mbushet plot me dritë. Sa shumë dritë ka në zemrë, sa e madhe mund të bëhet zemra jote, ndjej, sa shumë dritë ka në zemrë. Tani, e gjithë kjo dritë në zemër, do ushqej degët e pemës e jetës. Ndjeje këtë dritë
tani si del nga zemra dhe ngjitet lart dhe ushqen sistemi nervor. Në pjesën e sipërme janë degët, degët e pemës së jetës. Imagjino të dritë si del nga zemra dhe ngjitet lart, ushqen krahërorin, krahët, qafën, ushqen kokën. Një gjithë pjesën e sipërme. Ndjeje si mbushet plot me jetë. Ndjeje rrymë elektrike si e gjallërojnë. Ndjeje si mbushet plot me dritë. Krahërori, krahët, qafa, koka, mbushen plot me dritë. Dhe më në fund, pema e jetës është e gjallë, sistemi jot nervor është i gjallë, në shëndet të plot, në dritë, në dashuri, në paqe, në harmoni. Ndjeje në trupin tëndë pemën e jetës, në dritë të plot, ndjeje dritën, ndjeje elektricitet, rryma që rjedhin nga poshtë lart dhe japin jetë trupit tënd. Pema jetës mori jetë, sepse ti dhe jetë vazhdo t'i japësh jetë me zemrën tënde. Ndjeje dhe shijoje, ndjeje dritën, shërimin, energjinë si ngjitet lart nga rrënjët e tua, ngjitet lart te trungu, në zemër dhe nga zemra i jep jetë degëve, ngjitet lart në krahëror, te krahët, te kokë. I gjithë trupi jot është dritë, dritë e pastër, pemë e jetës. Tani është plot, plot me jetë. Shijoj, jep plot me jetë. Shijoj, je plot me jetë. Buzëqesh dhe falendero. Tash më ja dole. Je plot me jetë. Pema jetës, sistemi jot nervor, plot me jetë, në shëndet të plot, i rigjeneruar, rigjallëruar. I ristrukturuar, në harmoni. Buzëqesh, ja dole plotësisht. Shijoje jetën brënda teje, vendosi duart në zemër dhe bekoje zemrën tëndë në dashuri, bekoje trupin tëndë në shëndet të plot dhe bekoje shpirtin tëndë në liri dhe bekoje jetën tëndë, bekoje jetën tëndë me falenderim, sepse sot jeta të dha lirim. Prano me dashuri. Prano me dashuri. Dhe lësho në një mendje më të madhe. Lejoj ta organizoj në mënyrën më të bukur për ty dhe për të gjithë. Lëshoj trupin tëndë në një inteligjencë plot dashuri. Ja dole plotësisht. Shijoj, je njëri i ri.
tani nga dalë, nga dalë, kur ti esh gati, mund të hapësh sytë në një botë të re, si njeri, krejt i ri, në shëndet të plotë.